e nëse një kërkes të drejt në gjukatë kushtetuese. Ky dokument gogja voluminoz e që përmbanë edhe në nëshkrimit të 30 deputetve që i përkasin pikëresht ljevizjes vetëvendosje, po kërkojnë që të pezullohet dekreti i presidentit për mandatarin. Vetëvendosje pretendon se presidenti Hashim Thaci nuk veproj në harmonime kushtetutën kur dekretoj Avdullahotin për kryeminister. Si pas tyre, Thaci gaboi kur i dha mandatin partijës o dytë, pasi që si pas tyre vetëvendosje nuk e ka refuzuar mandatin. Për të argumentuar pretendimet të tyre si dhe zbrasirat kushtetuese në Kosovë, deputetet e këti subjekti politik, cituan një varë kushtetutash. Në mesin e tyre, këtu shiet edhe citimi i kushtetutës së servis. Një votim o zbesimi nda ose një antarit të veçan të qeveris mund të kërkuat nga të pak 60 deputet. Nëse Asambleja Komtare, Parlamenti, kalon një vot më në qeveri, Presidenti Republikës është i detyruar të filoj procedurat për zgjedhjen e qeveri sëre. E ky fakt, nëziti shumë reagime në rrjetet sociale, ishte partia ish komandantit të zonës operative të Dugajinit që reaguan të parët. Deputetja e AKS, time Kadria i tha se Albin Kurti, po shkelj mbi bi gjithë shka. Për pak pushtet Albin Kurti po shkel mbi gjithë shka, po kërsonon deputetët me arestime ndërsa Jablanovici që fyu nëna Gjakovare je pleje për lëvizit të lirë. Po i hap rrugët Serbis për të hyrë në Kosovë, por mbi të gjitha citoj kushtetutën e Serbis në kërkesën e vetë në gjykatën kushtetuese. Kjo kushtetute cila në njënin 182 të saj për sakton se Kosova është pjesë e Serbis, në as një form kjo kushtetut nuk duhet të citojt për pak pushtet e reagimi pati edhe nga partia më e madhe opozitare. Për 50 dit në qeverisje, Albin Kurti u për ullë Republikën e Kosovës dhe qytetarët e saj karshi servis në mënyrë të tërpshme, antikombëtare e antishtetërore. Kur nuk mund të priti shumë për ullë nga një Shqipë folës, e referoj për shqyrtim në gjukatën kushtetuse të Republikës e Kosovës, kushtetutën e servis. Pra, kushtetutën e të cilën Kosova është pjesë servis, si teritor, si shëqëri, si identitet si histori por për të gjithë këta që reagua në Levizën Vedvendosje ka një qerem. Zyrtari ligjori Levizës Vedvendosje, Blerim Salahu, që një është është dhe këshiltari Ministrës Albulina Hadjiu, tha se ata e kam bërë këtë gjëpë për të dëshmuar se presidenti po veprën, si pas kushtetutës e sërbis. Bi pretendimin e patriotëve se Vedvendosje ka përdorur kushtetutën e sërbis në kërkesën e sajnë bi dekretin e presidentit, Si që mund të shiet edhe në tekstin e kërkesës, ne kemi thënë se rruga që po e ndjek presidenti dhe LDK-ja janë praktika dhe norma kushtetuese të Serbisë. Pra kjo është një nga kunder argumente tona e jo dispozit në të cilën bazohemi. Rruga që këta ndjekin për kryimin e qeveris është e përcaktuar në kushtetutën e Serbiz dhe jo në atë Kosovës. Pra ndaj këto pretendime thjesht janë zirë nga kontesti me qëllime të olta politike nga i të cilët meren me interpretime si përfatsore kushtetuese. Por duke se si dokumentet serbe janë cituar edhe në të kaluarën, ishte viti 2014 kërë në një para shtre starës e Bajramit ishte cituar regulloria e punës së kuvendit të Serbis, Slovenis, Austris dhe Republikës Qeke.